A dres që i kije, më që s'po dhez? Veç prite se ka të dhezë është. Ta unë dres që traktorin si krymyll. Njerëzia ka dy Range Rovera në oborr, ti me këtë traktor të lodh, halo. Hi që mere bo vllastrave mo, o ftyre o me rëndësi e vlado, ftyra, po ma që të rëmbës për shumë shumë. S'po dhe japi. Dhe në më rëko. S'po dhe japi. A besa kryt ma kanë gjitë. Të në ditën temperatura po më kopë të nejtë, analfabet e shpia. Të i ngje Sofia i ki bari 3 milion e 150.000. Sa kungja i ka gari 725, sa pllaka i ki nalt, i ki 325, poshtë i ki 98 pllaka. Da, unë kësha ju e që po inteligent ko boba. Shumë inteligent. Vëllai, pa shku në kanot se lo. Ku ki me shku e? Ku me shku në kanot me punue? Let's go. Let's go, po them! Let's go! Ku ki me shku e the? Do me shku në Toronto ose Vancouver. Mo e vlotja. Po, vëllai. Mo bre se pasha shpirtin e në unë s'pasa që dill që po rrezon ka mu bu mirë, qyre bob. Unë e di që atë ka thonë boba që tuneli o terë, po në fund tuneli të drita, edhe e di që ka qillu e tuneli i gotë, në ka orë që du, po pa u kry, edhe pa u bo mirë që ore nuk ka. Ja, drita po vjen për mue, do më më qërru drita. Meta analfabet e shpia meta. Për herë të fundit jam konë Prishtinë në varrim të Ibrahim Rugovës. Që atëherë i kom rof për ftyrë e Prishtinës, kur mos e posh, s'ma pruni zoti me po. Mo bre, vlat, mos më thoj zemrën, a di që dashni më të madhe për bobën se e vloti nuk ka, mos më thoj. Më pas dashni, s'po du me nejtë të shpia analfabet, po po du me shku në shkollë. Po bob, edhe unë bre bob, po du me shku në shkollë, ti po me çka bre bob, që gjallët me i hongërën, me çka? Po çka ke luftue? Shokët e tu në qeveri aty, the që i kam unë komandanta shokët ngusht, i ki hamamin tem. A e po ta shonë dhe me hi në aeroport? Po s'mujtë me jep njerit 4.000 euro të lypi, u më le pa punë. Qyre bob, unë e killë që nuk jam, pa që korruptum bob nuk jam, se amaneti, amaneti e rilindasve, konica bob, konica bob, nuk më kalon me vjell. Unë mbasi s'kalon me vjell, shite bro tokën, i kenë shu ato 2 hektarë për vorre. E unë jam jetë analfabet e shpia. Shite tokën. Çka me bo? Pite gollash me bo, me shit tokën. Shko mere mjetrin. Ha? Shko mere mjetrin e gotë. Po të me shit tokën, ha? Shko mere mjetrin, thash. To, lësë në ho, du shumë babash.